përderisa negociatat në Bruxelles kanë të bëjnë ekskluzivisht me realitetin politik, ato nuk e prekin temën e realitetit fetar, ose më sakt, ndoshta e prekin, por nga këndi i mbrojtjes së tyre, nga narracioni sërb, e jo nga pikë vështrimi indikimit politik të kishës në dëm të shtetësisë së Kosovës, që do të mund të ishte narracioni kosovar. Në teori, thuhet se politika është ndarë nga feja dhe gjërësakja e para meret me punët e shtetit, e dyta kujdeset për botën shpirtrore e hyjnore të grigjës së saj. Mirë po, në rastin e fjalë, roli i fejs gërshëtohet me politikë dhe anasjelltas, dhe kjo, pasi vetë kisha ortodoksis sërbe, është produkti negociateve mbi statusin e Kosovës. Propozimi gjithëpërfshirës i Ahtisarit, e respektivisht aneksi 5 mbi trashëgiminë fetare dhe kulturore, flet për të drejtat, privilegjet dhe imunitetet e kësaj kishe në Kosovë. Kisha ortodokse sërbe në emër të lirisë, ushtrimit të fejs dhe mbrojtjes e trashëgimisë kulturore, gëzon të drejta suprakushtetuese. Kryeministri Kurti, një vit më parë, shprehu një interesimin që ta vizitoj manastirin e Deçanit, i cili nënvizoj për kushtimin e shtetit Kosovar për mbrojtje në trashëgimis kulturore të gjitha komuniteteve në Kosovë, dhe se theksoj se asetet trashëgimis pasur të Kosovës janë burim krenarie, identiteti e edukimi. Por, Dioqeza e Rashkës dhe Prizrenit informoj se takimi sugjeruar është krejtësisht i pakuptimt, përderisa nuk zbatohet një vendim i mëhershëm i gjykatës kushtetuese të Kosovës për pronën e manastirit të Deçanit. Vendimi i vitit 2016 flet për njohjen e pronës së manastirit. Kisha ortodoksi sërbe dhe prezenca e saj në Kosovë nuk janë thjesht realitete fetare, por edhe faktor politik. Veprimet e kishës, sidomos karshi qeverisë në Prishtinë, janë politike. Po kjo është një gjë fare përcaktuar me aneksin e 5 të Ahtisarit, i cili mohuam përmes ligjeve në Parlamentin e Kosovës, është bërë pjesë e kornizës ligjore kosovare dhe është shumë qartë azi e përcaktuar. Statusi i saj është mjaft i avancuar, është pjesë e bisedimeve me Kishën Ortodokse Serbe dhe në kuadër të bisedimeve për statusin e Kosovës në Vjenë. Dhe shumë kush harron që në fakt kjo ka qenë një bisedë tipit të konkordatit ku realisht në rrethonat e reja Kisha Ortodokse Serbe është dashur të negociojë me atë që vjen e që është sot shteti i Kosovës dhe praktikisht kjo është një lloj garance kushtetuese që Kosova ka marrë me veten në kuadër të një procesi të shtetformimit me një ndërmjetësim në kuadër të konferencës në Vjenë e cila ka qenë në rrëmbrellën e Kombeve të Bashkuara, pra të UNOPS-it, dhe si e tillë është ka qenë pjesë obligative e kushtetutës së Kosovës, të cilën respekton edhe Kisha Ortodokse Serbe. Mos harrojmë në kuadër të kësaj marrëveshje ka qenë edhe një bord i cili njeh vetëm institucionet e Kosovës, përfaqësuesit e Kishës së Kosovës, përfaqësuesit e organizatave profesionale ndërkombëtare, Institutin për trashëgimin nga Leposaviçi dhe asnjë institucion nga Serbia që vetveti jo përcakton një relacion të qartë që Kosova e merr si garancë, si një shtet i ri, mbrojtjen e trashëgimisë kulturore të këtij lloji. Mislim se to dosta važan deo tema koja se pregovara, pre svega zato što je to vrlo osetljivo pitanje za javnost u Srbiji koja je nekako kad se zanemari to najveće pitanje, jel tako, statusa Kosova, zapravo najviše je zainteresovana za položaj srpske manjine i za položaj onoga što je nasleđe Srpske pravoslavne crkve. Jer mi najčešće kad govorimo o kulturnom nasleđu, to sužavamo zapravo na pitanje crkve, crkvene imovine i slično. I to su takođe jedne od retkih tema koje povremeno ulaze u mainstream srpske javnosti i o njima nešto znamo i nešto govorimo. I u tom kontekstu mi se čini da je to pitanje od izuzetnog značaja i da povremeno zaista izazove zabrinutost građana Srbije. Janë mbrojtuna prej policisë Kosovës, me përjashtim të kishës manastirit të Deçanit, që është mbrojtje të Kejforit.
do më thënë 24-7 është projtë e Kejforit. Pra ndaj pytja nësë janë të rezikume, apo si po mbrojnë këto objekte, pse janë në rezik, është pa shumë lidhët me faktin nëse janë në rezik iminent. Në krejt botën sot, hapsinat trashëgimisë kulturore mbrohen me nivellet ndryshme të sigurimit, fatkeqësisht përjetojmë rasi kora. Edhe në muzeje me shku në ditë sodit, duhet me kalune për 2 ose 3 nivellet të sigurisë. Për ma shumë që 4 për këtyre objekteve në Kosovë janë pjesë e trashëgimisë botënore të UNESCO-s. Pra një parloj sigurimi kërkohet, gjithsesi. Pra ndaj, nëse shikojmë, a është rezikume kisha ortodokse serbe në Kosovë, si pas raporteve të Kejforit, do 7 ose 10 vitet e fundit, nuk ka asnjë indikacion që këto objekte të kishës ortodokse serbe në Kosovë kanë pasur ndonjë rrezik iminent. Pra, raportet e Kejforit, edhe raportet që vinë, edhe këto mos gënjehemi, se këto objekte do të thonë monitorohen shumë për afër, edhe prej Kejforit, po edhe prej organizatave tjera ndërkombëtare që në Kosovë, dhe nuk ka ndonjë raport që ka rrezik iminent dhe këtyre objekteve. As për komunitetit me një hershëm që i rrethon këto objekte, as për ndonjë rreziku tjetër që është i paparashikueshëm. Unë së fundi, për shembull, kam qenë në Prizren, në vizitë të kishës Ljevish, dhe ai manastir është i, ose ajo kishë vogël është rrethume komplet prej komunitetit me një hershëm, dhe me thonë është mu në qandrë të Prizrenit, edhe nuk unë personalisht nuk shikoja që mund të pas aty në rrezik prej njerëzve që jetojnë për rreth. Pra nëse duhet me ju përgjigj shkurt pyetjes tone, është që nuk shikohet në rrezik iminent ndaj kishës ortodokse serbe në Kosovë në këtë moment. Meni je teško da procenim, ali vidim da su i one umerene struje u Srpskoj pravoslavnoj crkvi na Kosovu zabrinute. Tako da pretpostavljam da od te perspektive moramo da pođemo. Ma mërmenje që më shumë ka përsetime, vetë përsetime dhe keshë kuptime në këtë raport, se sa shka është e rezikume nga njerë ka posë dhe politikë ditore në këtë aspekt nga dy anët, me siguri mos implementimi i një vendimi të gjyqit kushtetus për Manastirin e Deçanit ka qenë një arsye për një lobim të qartë i cili ka involvuar në këtë aspekt jo çështjen e trashëgimisë, po çështjen e funksionimit të sundimit ligjit. Vendimi i gjyqit nuk është debat i profesionistëve të trashëgimisë, bën pjesë në instancën e sundimit të ligjit të është i natyrës së tillë. Dhe kjo me siguri ka qenë njëra prej arsyeve për tu ngritur ky problem. Por të dy anët, duket si nuk janë mësuar mirë ta respektojmë aneksin 5, i cili thirr dy palët që të jenë bashkëpunuese, sepse edhe kisha është varet nga institucionet e shtetit, jo vetëm në aspektin administrativ, po thirret edhe në bashkëpunim të përbashkët në promovimin e këtyre vlerave që nënkuptojnë nga njëherë bashkëpunim edhe në konservim. Gabime ka posë nga dy anët, për shembull kisha ortodokse serbe nga njerë është temi e kanë gjyrosën me fasat të kuqe patriarkonën, e kanë ngritur murin rrethus, jo gjithherë duke respektuar aspektet profesionale të konservimit dhe rekognosimit, si që kanë ndodhur edhe me kishën pas rekognosimit në Prizreni, cila është konservuar pa duke i shkatruar gjitha shtresat arkeologjike. Por edhe anë tjetër ka politizuar ose varsisht për ndonjë pend të politikës ditore ka dashur të mbajë një qëndrim kashikishës. Dhe kjo vetëm sa thot që të dyja palët duhet të jenë koshient për gjegjes për ata që e kanë si kompetencë dhe të drejtë dhe të dyja palët nuk mund pa njëra tjetërën dhe kështu duhet kuptuar trashëgimin që tjetë soma pak e politizuar. Fatkeqësisht, kisha ortodokse serbe nga njëherë ka të i kaluar obligimet e soja të qenurit vetëm organizat fetare, si që kemi parë rastin edhe në hapsira tjera të ishë Jugoslavisë,
në një kohë tranzicioni kur ka mbetur si ndoshta vetëm një organizatë që është gjithë SRB apo është një lloj Piemonti pas shkatrimit të Jugosllavisë, shpeshherë kufiri ka qenë një holl aty ku përzihet çështja fetare apo çështja politike apo çështja nacionaliste. Ja mislim da su sve stvari koje se tiču društva, imovine, građana, političke stvari. I u tom kontekstu nisam siguran da je reč politizacija ona koju bi iskoristio. Naravno, politički akteri vole da koriste crkvu za svoju promociju, za svoje interese i da predstavljaju svoje interese i crkve nekoje jedinstvene. To opet vidimo ne samo kod srpskih političara na Kosovu, već i u Republici Srpskoj i u Crnoj Gori. To bi onda možda bila neka vrsta politizacije, ali mislim da je prosto položaj Srpske pravoslavne crkve na Kosovu, kao što je recimo i položaj hrvatske manjine u Vojvodini, političko pitanje par excellence. Mos Haroni nuk ka pasur shumë incidente pas kësaj marrëveshjes, ka pasur incidente ndoshta sporadike, por është një gjë e cila mund fare lehtë të rregullohet, domethënë në disa prej tyre ka ende prezencë të kvorit pra të natës. Edhe në atë kohë është biseduar për një lloj njësie të policisë për trashëgimi, e cila do të jetë specializuar, e cila mund të inkorporojë ndoshta edhe më shumë pjesëtar sërb të policisë së Kosovës, e cila është e trajnuar dhe madje në disa nga këto vizita studimore në Francë dhe në Itali në është ofruar praktika që funksionon në këto dy shtete që kanë një trashëgimi të pasur, është një lloj njësie specializuar e cila ka dije më shumë për materje të tillë dhe besoj që policia e Kosovës është fare kompetente për të marrë një përgjegjësi të tillë. Po si thash është një çështje që ka të bëjë edhe me ndryshimet e mëdha politike, me dezintegrimin e Jugosllavisë, me një tranzicion ku kisha ortodokse sërbe si një organizat që i kam lidhur gjithë sërbët ortodokse, është gjindur në hapsira dhe në shtetet tjera dhe kam betur si e tillë në këtë sfidën për të qenë do është e vetë një organizat e Piemontit, një organizat gjithë sërbe, do me thënë edhe të cilës kësaj drejt nga njerë ju është kontestuar pikrisht nga vetë në bazat e organizimit kishës ortodokse sërbe të cilat njësin administrativit të shtetit ku funksionon, nga njerë është përzidhe me filoetnitizëm, do me thënë, që jo gjithherë është doktrinare, organizimi kishës ortodokse tilë është specifik që e ka një patriarkon dhe e ka një qendër, do me thënë, dhe kjerë arkinë në saj. Në disa vende ajo është kontestuar. Mos harroni në Macedoni kisha sërbe ka kontekst të hapur me kishën ortodokse Macedone të cilën nuk e njeh. Në fakt kisha ortodokse Macedone nuk është e njohur për shkak të kontekstit me kishën sërbe nga kishat të tjera ortodokse dhe e gjithë kjo ka ndodhur në një kohë kur për shembull kishës së Ukrainës e është pranuar autocefalia që ka ngritur një lloj reagimi serioz në Rusi dhe kjo ka hapur një debat serioz në vetë botën ortodokse në një lloj kundërshtie në mes të patriarkonës se që da gjendët në Stambol dhe të kishës ruse me Selina në Moskë. Por kisha ortodokse sërbe së fundi ka pasur edhe një kontestim serioz në Malzi pas sjelljes e ligjit mbi fetë, kisha ortodokse sërbe është ndier e cenuar në të drejtën e saj për të organizuar jetën e saj dhe për të pasur pronën e saj, gjë që kanë ngritur edhe litjet e njohura me protesta të shumta, në cilat fund dukut edhe kanë kushtuar pikrisht qeverisë Malit të Zi, e cila pas 30 vjetësh është ndryshuar, ndërsa Pala Malezeze ka pretenduar se ka pasur një kishë të saj, e cila është suprimuar me suprimin e sovranitetit malazez dhe me qënëse e ka rikëthyre në sovranitet në vitin 2006, ka pretenduar që kjo është faza fundit e një loj shtendërtimi dhe ky ka sjellu një loj konflikti. Crkva dhe kërë i uopshtë druge verske zajedice nisu politički faktori, oni nisu političke stranke, oni ne učestvuju aktivno u političkom životu. Tako da u tom pogledu oni nisu nikakva politička pretnja nečim stranačkim programima, ciljevima ili slično.
I treba jednostavno razlučiti taj verski segment života i verske strukture u jednom društvu od državnih organa i dopustiti da verske zajednice uživaju punu slobodu svoga rada i djelovanja. I naravno onda u onim elementima gde se neizbežno prepliču odnosi verskih zajednica i države, to treba regulisati onako kako je to Evropa već decenijama ugrađava. Crkva je uvek na onoj distanci od praktičnih problema kako njoj odgovara. Dakle, kada je potrebno progovoriti o Kosovu i kad to odgovara crkvi, onda nju vidimo u prvom planu. Ali vrlo često smo videli crkvu da je suzdržana i da ne kritikuje, ne komentariše i sl. I u tom kontekstu mi se čini da na jednom praktičnom, pragmatičnom nivou Srpska pravoslavna crkva ima dobar čak taj politički njuh za ono što može da se uradi i ono što ne može da se uradi. To smo na kraju krajeva videli u Crnoj Gori u poslednjih nekoliko godina, da je crkva znala kako da iskoristi političku situaciju i kada da se povuče. Srpska pravoslavna crkva je registrovana pod tim imenom i ne vidim razlog zašto bi bilo kome smetao taj predznak, taj prefiks srpski, dakle u njenom naslovu. Ona jeste Srpska pravoslavna crkva u smislu što je to crkva koja je, da kažemo, stvorena i koja deluje unutar srpskog naroda koji ispoveda pravoslavnu religiju. U samom svom naslovu ona nosi naziv, nosi prefiks srpski, ali to ni najmanje ne znači da je zatvorena za bilo kog drugog čoveka koje je ne srpske nacionalnosti, a koji želi da pripada toj crkvi, da ispoveda pravoslavlje ili slično. U tom smislu tu nema ničeg ksenofobnog, ničeg šovinističkog sa te tačke gledišta, tako da malo je nerazumno i iskreno da vam kažem, ja i osuđujem sve pokušaje da se bilo kojoj verskoj zajednici pokušava nasilnim veštačkim putem menjati identitet i ustrojstvo u odnosu na ono kako je ona sama već ustrojena i formirana. Aspektin e Kishës Ortodokse Serbe, plani atisorit, po edhe plani atisorit në përgjithësi, është miratuar nga Kosova pas pavarësisë, dhe në fakt është pjesë e kushtetutës Kosovës, që do të thotë se plani atisorit është në nivelin më të lartë ligjor të shtetit Kosovës. Nuk mund të iket planit të atisorit. Dërsa aneksi 5 që adreson mbrojtjen edhe pozitën e Kishës Ortodokse Serbe në Kosovë, është pjesë e propozimit gjithë përfshirës të atisarit, të planit të atisarit, por përbëhet edhe nga dokumenti Kornis, që është një seri aneksesh të specializuara. Edhe këto janë miratu nga shteti Kosovës dhe janë pjesë e kushtetutës Kosovës. Pra, Kosova e ka bë punën që është dështë me bë, dërsa që ka duhet bëj Kosova, tani është të angazhoj ekspert ligjor dhe trashëgimi skulpturore që të sigurojnë që implementimi i legjislacionit fjalë të shkoj pa devijime anësore, dhe më thonë, hapi i parë është bëjë që është adaptuar si legjislacion, por si po implementohet, aty duhet të shikoj Kosova pak më afër. Pa čini se tu postoje dva nivoa. Jedan je taj normativni, načelni, koji se tiče nečega kako društvo razume položaj jedne institucije i njene imovine, a onda se u nekim konkretnim situacijama, kao što je ova priča oko manastira Dečani i puteva koji se grade okolo, onda to dođe na jedan drugačiji nivo i dođe u sukob sa ili nekim privatnim interesima ili nekakvim interesima lokalne zajednice. I onda se tu ovo, da kažem, načelno razumevanje na neki način izgubi. To je jedna vrsta sukoba koju često vidimo i u drugim slučajevima u regionu, kad imate nešto što je načelna poruka, ali da onda na konkretnim slučajima ta poruka pada. I to je zapravo i vrlo često način kako možemo i da razumemo
položaj, kako se to ružno ponekad kaže, ali običnih ljudi na terenu i koliko se to razlikuje od onoga što je u Ahtisarijevim planovima ili bilo kojim planovima koje se potpisuju između zainteresovanih strana? Pjesa e paralizuar është që delegacioni sërbë është zëtuar, që do të kthej pjesën e trashëgimisë së Kosovës, e cila është morër nga Muzeu i Kosovës para se shpërthente lufta në Kosovë, dhe ajo ka si një zotim në të cilin para sërbe nuk e ka respektuar. Por Kosova e ka pranuar aneksin e pestë si pjesë të kushtetutës së saj. Edhe në këtë mënyrë i ka pranuar obligimet nga ky dokument i cili ka qenë dokument ndërkombëtar i shtetë ndërtimit të Kosovës dhe një dokument i tillë inkorporuar në kushtetutë është dokument suprem obligativ. Në këtë aspekt këto janë elementet që i kisha thënë, por në praktikë besoj ka pasur shkarje, sepse të dyja palët përmes bordit të trashëgimisë, përmes bordit të përbashkët, kanë mundën më shumë t'i ofrojnë njëra tjetrës dhe të bashkëpunojnë më shumë në kuadër të promovimit të trashëgimisë. E kam, unë personalisht e kam vetëm një spjegim. Ky është një vendim politik që është marë paraprakisht. Dhe më thonë, para se të shqyrtohet që është ja, vendimi ka qenë i marun, sepse është vendim politik prej perspektivës time, sepse nëse shikohen regullat dhe kushtet dhe shkallet e caktuara që duhet me i kalu, dhe më thonë, një objekt për me u nominu si rezikum, në ato shkallë nuk ka kalu nominimi i manastirit të Deçanit. Pra vetë Europa Nostra nuk i ka përcjellë rregullat e veta sa i përket manastirit të Deçanit. Pikë së pari nuk kanë dërguar asnjë grup ekspertësh për me shiku, domethënë me rishiku situatën që është rreth manastirit të Deçanit. Nuk janë këshilluar me ekspert lokal, pas me ekspert ndërkombëtar të trashëgimisë kulturore në Kosovë. Pra një gjë që nuk është e mundur fare të tekalohet, sepse nuk mund të alistosh një objekt si të rezikum, pa komunikum me komunitetin e menjëhershëm lokal edhe me komunitetin e ekspertëve lokal në Kosovë. Në një që e tilë nuk është bo. Për ma shumë arsyet cilat i ka vendos Europa Nostra, janë arsyetime të pa baza. Në thjeshtë thënë janë të pa vërteta. Për shembull, një prej arsyetimeve tyre është që manastiri i Deçanit ka qenë i atakuar nga organizate terroriste ISIS, që është demantuar ashpër nga komandanti i KFOR-it. Pra, ky është një akuzim shumë serioz ndaj Kosovës, nga ana e Europa Nostrës, por është i pavërtet. Më pas është thënë se komuniteti monastik është duke u mbajt peng nga komuniteti lokal, pra nuk kanë mundësi dalin prej, po themi, mbajtur peng, fjallën që e kanë përdor ata në anglisht është they are kept hostage. Me fjallë tjera, komuniteti monastik nuk mund të lëviz jashtë manastirit lirshëm. Dhe edhe ky pak nuk qëndron, sepse komuniteti monastik lëviz kudo dhe pas një penges, edhe dim gjithë që Patriarh Kosova ka letër njoftim të Kosovës dhe vetura ti ka këtarka të Kosovës. Pra, gjitha këto aludime që ambo kanë qenë të pavërteta. Dhe kjo është një, këto janë aludime shumë serioze, por ju shumë jo serioze kur vinë për një organizate, si Europa Nostra, që ka në krye komisioner të Bashkisë Evropiane dhe financohet nga Bashkia Evropiane. Por kjo është çështje tërësisht politike dhe është në fakt është shumë e pavend dhe shumë serioze, unë do të thaja. Pra do duhej që në Kosovë të mirët shumë seriozisht dhe të adresohet në nivellet më të larta, si diçka shumë serioze. Nëse një temë duhet të negocohet në tavolinën mes dy palëve negociatore, duhet të ketë një arsye. Dhe më thënë, nëse Serbia insiston që të negocohet për kishën, duhet
të tregoj arsyen pse. Nëse çështja është legjislacioni, atëherë legjislacioni ekziston. Për më shumë, duhet ta përmend që Kosova ka shprehur gatishmëri të aplikojë edhe standardet ligjore ndërkombëtare, sepse me dëshirë që të hyjë në UNESCO, Kosova shpreh dëshirën që të respektojë rregulloret e UNESCO-s për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Edhe në fakt, po të ishte Kosova pjesë e UNESCO-s, kisha do të mbrohej me shumë më shumë efikasitet, sepse edhe pse Serbia i ka listu kishën për mbranda Serbisë, në territorin e Serbisë, mbranda UNESCO-s, Serbia de facto nuk ka asnjë kontroll në territorin e Kosovës, kështu që Serbia nuk mundet me efikasitet me implementu rregulloret e UNESCO-s. Mundet vetëm Kosova. E për me bë një gjë të tillë, Kosova duhet të qenë pjesë e UNESCO-s. Dhe Kosova ka shprehur një dëshirë të tillë. kështu që nëse Serbia insiston që kisha të kthehet në tavolinën negociatore, duhet të ketë një arsye. Edhe ato arsye duhet të shtjellohen pastaj. Por argumentet që unë do i shtroja, do e vini në pozitë shumë matë ligë, me thonë ashtu, Serbin vizavi Kosovës, oj përket kishës. Unë besoj që Kosova e ka kryer me sukses në mënyrë interesante dhe gjithë përfshise këtë pyetje me pikrisht në Vjen, me aneksin e 5, duke e marrë një obligim kushtetus ndaj kësaj materie, dhe e si e tillë, saj përket Kosovës është çështje e mbyllur, është vendim politik nëse dikush dëshiron të arrijë hap, nëse më pyesni mua në atë kohë ka qenë një zgjidhje optimale e cila i ka kënaqur të gjithë, i ka kënaqur edhe aspektet kosovore të suverenitetit, por edhe i ka rujtur të drejtat e kishës ortodokse serbe në Kosovë. Në këtë aspekt, sa më përket mua, është absolutisht një çështje e përmbyllur, pyetjet janë të natyrës tjetër, sa kush ka dashur ti kes përdor ose ti manipuloj këto aspekte ose mos implementime. Por sa i përket një zgjedhje optimale, ajo tashmë është arritur, ndonse në atë kohë eksponentë të pushtetit të sotshëm kanë qenë jashtëzakonisht kritik, me disa qasje kisha thënë komplekt jo profesionale, është çështje e pushtetarëve për ta vendosur nëse kjo marrëveshje, kjo aneksi 5 është i mjaftueshëm apo jo. Nëse më pyetni mua personalisht, si dikush që e ka negociuar, unë besoj që është një dokument optimal në cilën gjitha palët duhet ndjerë të kënaqur. Pa u sushtini, ne zem koliko je nužno, koliko je potrebno da se u dijalogu između Beograda i Prištine postavi pitanje Srpske pravoslavne crkve. Ja mislim da taj dijalog ima svoj smisao jedino u rešavanju nekih konkretnih konstruktivnih nekih, to je u jednom konstruktivnom rešavanju nekih datih problema na terenu. Kosovo je opterećeno mnogo većim problemima koje pogađaju stanovništvo njeno, nego što je to status, položaj, regulisanje rada Srpske pravoslavne crkve ili neke druge verske zajednice. Dakle, mislim da je u interesu građanstva, a taj dijalog zapravo i treba da bude nešto što treba da rešava interese građana na Kosovu, jeste da se tim dijalogom rešavaju problemi i ona sporna pitanja koja narušavaju slobode, prava i interese građana. A Srpska pravoslavna crkva svojim radom mislim da ne ugrožava ni slobode, ne umanjuje ni slobode, niti obespravljuje nekoga, niti ugrožava nečije interese i u tom pogledu nema razloga dogovarati se, pregovarati o položaju Srpske pravoslavne crkve. Pako je atisorit, edhe aneksi 5 që e predikon të më dhonë njërën se si ka me u mbrojt kisha ortodokse serbe, është në gocu në vitin 2006 në Vjenë, dhe është në gocu me Serbin dhe me përfaqësuesit e kishës. Dhe ajo që ka është vendosën atë ko, është artikulli 5 për mbranda planit atisarit. Tani, artikulli 5 i ofron demarkim pronave të kishës ortodokse në Kosovë. Pra është një nivel shumë i lartë i mbrojtjes. Është demarkim i pronave kudo që janë dhe demarkim nga komuniteti me njëhershëm dhe nga shoqëria e përgjithshme.
Pra është një mbrojtje e nivelit lartë dhe jo gjithmonë e zakonshme. Duke ndodhin këto, dhe më thënë, demarkime ka shlet në, në vendet të tjera. Pra, prej perspektivës time, nuk ka fare nevoj të kthehen pas dhe të rinegocojnë pozitën e kishës ortodoksë serbe në Kosovë. Natyrisht që është Serbis, në interes të Serbis të kthehet kjo çështje e negocimit të pozitës kishës në tavolinë, por është për Kosovën, mendoj se nuk ka asnjë nevoj që të kthehen tek pika kishës. Qëllimi i Serbisë është që të kthehet çështja kishës në tavolinë, sepse flitet që kisha ende nuk është e lumtur me mënyrën se si po implementohen ligjet e Atisarit, por në anën tjetër kisha edhe ka për qëllim me kriju një farë lloj legjislacioni të mbrendshëm dhe mbyllje mbrenda për brenda Kosovës, diçka sikur Mont Athos në Greqi për shembull. Dhe për atë arsye, edhe Europa Nostra në fakt e kthen çështjen e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, duke e fut kishën si një prej çështjeve që duhet të negocohet. Por Kosova duhet me qenë shumë syqel në këtë aspekt, sepse kisha mbrojt në Kosovë jo vetëm me planin e Atisarit, por edhe në disa aspekte tjera ligjore. Dhe me thonë, ekzistojnë dispozitat e shumëta të drejtave të njeriut, cilat jo, përfshin lirit fetare në Kosovë, edhe dispozitat specializume drejtave të pakicave, pra ligji për drejtat e pakicave në Kosovë, gjithashtu e mbron komunitetin monastik edhe kishën. Dhe këto ligje janë më gjithë përfshirëse se shumë ligje në Evropë perëndimore. Më thonë, Kosova ka ligjet të pakicës shumë më të avansuara. Edhe këto ligje mbrojnë komunitetin monastik edhe kishën. Prandaj, Kosova ka shumë baza ligjore me cilat e mbron kishën, por duhet me i elaboru më shumë në publik, sepse deri tani jepet përshtypja që kisha është e rrezikueshme dhe nuk është e mbrojtur, por është në fakt e mbrojtur në disa nivele ligjore. E kundërta, në Vjenë absolutisht e kemi prezentuar në mënyrë të dokumentuar këtë pjesë të trashëgimisë, madje duke e dokumentuar që ka qenë një shkatrim i paramenduar institucional nga politika dhe i implementuar nga politika dhe institucionet sërbe. Madje, po e them tani për herë të parë publikisht, pjesë e këshillimit tonë ka qenë edhe Andras Ritelmajer, i cili në atë kohë ka qenë dëshmitar kundër Miloševićit në Hagë për kulturocid. Një përpjekje për ta futur që atëherë çështjen e shkatrimit të trashëgimisë si pjesë e cila sankcionohet me gjyqje dhe ligje ndërkombëtare, siç kemi parë më vonë me shkatrimet e luftës në Afganistan, në Siri. Dhe kjo ishte një përpjekje e parë në atë kohë për pikrisht për ta rënduar Miloševićin edhe për këtë përpjekje për shkatrimet në Jugosllavi, kryesisht edhe për Bosnë, por edhe në Kosovë. Dhe pjesë e këtyre shkatrimeve sistematike kanë qenë përveç xhamive, kishave katolike, edhe kullat shqiptare si një trashëgimi identitare shqiptare, të cilën ne kemi prezentuar edhe për në smenografive të ndryshme. Dhe çështja e shkatrimit të trashëgimisë është një problem i cili po e prekupon sot botën, e kemi parë është edhe një instrument i politikës, por është edhe një instrument anticivilizues. Dhe në këtë aspekt nuk ka ndihmuar shumë më vonë edhe 17 mars 2004 shkatrimi i trashëgimisë ortodokse në Kosovë, i cila ka lënë vrakë të shumë dhe është keq përdorur jashtëzakonisht politikisht në dëm të Kosovës. Dakle, odnos Kosova i Srbije je toliko složen da se ne može razrešiti pregovorima, dogovorima ili jednim papirom, pa makar on imao 500 strana. Tako da postoje brojna pitanja koje su tu deo paketa i pretpostavljam da će se na neki način u političkom smislu naći jedan opseg koji je
dovoljan da se, da se pokrene sa mrtve tačke, ali da će onda različite stvari se rešavati tokom vremena. Pitanje kulturnog nasleđa je tu zanimljivo, tako zato što obe zajednice na neki način tvrde da je nasleđe njihovi i donekle osporavaju jedna drugoj legitimitet. I to je uvek kad govorimo o politikama identiteta. Tako, tu je teško naći balans, prihvatiti da je nešto ili zajedničko ili tuđe. Ove, i to su najosjetljivije pitanja koje će verovatno doći na samom kraju razgovora. Što su one više institucionalizovana, to se javlja više problema i onda zapravo od nečega što bi moglo da bude prednost ili zajednička osnova, možemo da dođemo u situaciju da to postaje predmet spora oko koga je teško naći izlaz. Recimo, kad gledate raspravu između Makedonije i Bugarske oko jezika sa strane, on deluje to kao potpuno besmislena rasprava, ali ona je sada toliko usidrena da je jako teško izaći iz tog problema. Edhe pse Kosova është marrë shumë nga dalë me trajtimin e shkatrimit trashëgimisë kulturore prej forcave serbe, ndoshta nuk është e pritshme në asnjë shoqërim e u marrë më një herë me shkatrimin e trashëgimisë. Po si do të shoh, tash ndoshta është koha me fol për faktin që në Kosovë ushtria serbe ka shkatru mënyrë të dhomshme dhe të qëllimshme objektet e trashëgimisë kulturore, përfshi, do më thonë, për mi 600 plus gjami, 200 dishka për aty në gjamive nuk ekzistojnë mo, edhe objekte, janë komplet jo ekzistuese. Për ma shumë kanë shkatru libra, edhe transkripta shumë transishëm historik, dhe më dhëmë prej shekujve të kalu, dhe i kanë marë prej Muzeut Kombëtar të Kosovës, për mi gjitha ato objektet që janë edhe artefaktet që i kanë dërgu në Serbi gjatë vitit 98. Edhe, dhe më dhëmë, përveç që këto janë shkatru, duhet me omendu pse janë shkatru këto objekte, pse janë marrë ato artefakte prej Muzeut Kombëtar të Kosovës. Dhe natyrisht, qëllimi ka qenë i planifikuar, dhe këtë tregon që, dhe më thonë, lufta në Kosovë nuk ka qenë luftë për me pastru thjesht teritorin prej popullit shqiptar, po ka qenë për me eliminu komplet e çfarë lloj asociimi me kulturën që përcjellin dhe respektojnë dhe identifikohen me të populli shqiptar. Dhe kjo është, dhe më thonë, nivelli ma i rëndësishëm me cilin duhet me u marë sot shoqëria Kosovës edhe shteti Kosovës, sepse krimi nuk qëndron vetëm në shkatrimin e një objekti. Do me thonë, natyrisht që shkatrimin e një objekti është krim në vete, por krimi që pason pas shkatrimit është ajo shkputje prej gjeneratës sodit me atë kalume që kanë të drejtë me ditë.